Vlerësit në Qipër paguan këtë vit deri në 255 euro për ushqimin për darkën e krishtlindjeve për 6 persona, sipas një sondazhi me koston mesatare 119 euro, që mbetet shumë lart se kostoja që paguan banorët në Greqi. Më 12 deri më 21 dhjetor, Shoqata e Konsumatorëve të Qipërës kreu një anketë mbi koston e darkës së krishtlindjes si pjesë e misionit të fondacionit të saj për të mbrojtur konsumatorët dhe për të ofruar atyre informacion më të plot. Gjithsej janë kryer 3 anketa të çmimeve me pakicë. Çmimet janë marrë nga 4 supermarketet më të mëdhaja në Nikosia, si dhe 6 supermarkete më të vogla. Sondazhi përfshiu vetëm 35 artikuj ushqimor dhe pije. Sondazhi përdori të dhënat për të llogaritur koston e një vakti krishtlindjesh për 4 deri në 6 persona. Kostoja e darkës së krishtlindjes përfshinte sasitë e çdo artikulli, që normalisht do të kërkonte një familje me 4 antar dhe një familje me 6 antar. Një shtesë prej 5% ju shtua kostos totale për artikujt e ndryshëm, shtesë të nevojshme në tavolinë, si ujë, limon, krip, vaj, uthull, peceta e të tjerë. Të dhëna treguan se për një tryezë të pasur me 35 artikuj në Nikosia, një familje me 4 antar pagoi 166 euro, ndërsa një familje me 6 antar pagoi 241 euro. Në Athinë, një familje me 4 antar pagoi 92 euro, ndërsa një familje me 6 antar pagoi 119 euro. Krahasimi bëhet me anë të dhënave të regjistruara në Greqi nga Instituti i Tregtisë dhe Shërbimeve të Konfederatës Greke të Tregtisë dhe Ndërmarrjeve, që ka llogaritur koston mesatare të një darke krishtlindjesh për 6 persona me vetëm 92.5 euro, rreth 12% më shumë nga viti i kaluar. Sondazhi qipriot zbuloi gjithashtu se familjet me të ardhurat më të ulta në Qipro përfshin vetëm 11 nga 35 artikuj, kështu që një familje me 4 antar pagoi 24 euro dhe një familje me 6 antar pagoi 37 euro. Dallimet e konsiderueshme çmimesh midis pikave të shitjes u vënë re edhe për ëmbëlsirat e krishtlindjeve.